Venir se vini në bumë. Me mbrata, bugur, sa bugur buzë qeshë ku fjori. Buzë ja. Qeshi, shoku fjori, sa desha ti thur një kuror. Aman, se më përqeshë. Më kodë brapova. Po vjetë në mbëtare, Rozi. Dhe ti, unë, kur tenton të këndosh në emision, mm-hmm. Shoku e lëshon pa dashje ndonjë sonatur. Se po shoku fjori, Rozi, se shoku fjori. Mos e bëj, mos e bëj, Rozi, se ashtu dhe. Një dit, do të bëj. Rozi, stop. Kalojmë direkt në parlament. Është e ente, është dita ime. Unë e di që ti as nuk dënjon të hapësh televizorin ditë ente, po unë jam këtu. Gjithë kohës, ja. Edhe më mungon opozita e rëzë në parlament. Nuk shtoj një karige për ty në parlament, shoku fjori, të mungon opozita. Mirë do ishte, mirë do ishte, të kisha dhe unë një vënd në parlament. Po, që ke parë në parlament? Pashë, zotin Ametaj. Me flamë, me shkoni, më shkoni në parlament. Kushe, disa bukur do këndonit ju, zotin Saljani, në parlament. Njësoj si Rozi në studion e bumë. Po, shokuin, zotin Saljani. O, Rozi. Po, më falë. Zotin Ben Ametaj, Arben Ametaj, po. Minister i Financave dhe i Ekonomisë, po? Sot i ktheu xhevap. U thash se i ktheu rest ndonjërit se i Financës dhe i Ekonomisë së Partisë Demokratike, zonjës Jorida Tabaku. Mirë ja ka bërë. Doli Jorida për PPP-t? Urdhë? PPP është partneriteti? Tashtë e kishtë e bërë të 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 të. Doli Jorida pë. Konsensionet. Të kishim një konsension në jetë. Doli Jorida. Konsension shoku fjori, se se kuptoj. Ta shpjegoj, po ndih njerë materialin. Ta shpjegoj unë tani. Konsension pë. Ajo që unë dua të theksoj është, po e pat dje opozitën, ju referua një shifre për konsensionet. Them drejtë, unë nuk i marr vesh. Domethënë, shifrat që thoni juve, është e mundur të më sqaroni mua përpara, pastaj të sqarojmë edhe publikun. Për partneritetin publik-privat. Gjoja me emrin perëndimor të PPP-ve. Gjoja me emrin perëndimor të PPP-ve. Po, ju e kuptove, kuptova gjën vetëm se. I ka kushtuar deri më sot shqiptarve 2.2 miliard euro. Tha është mbi 2 miliard, tha. Ju e mora vesh, domethënë 40% e qytetarëve të këtij vendi kanë marrë rrugën e pakthim të kurbetit dhe kërkesës për strehim politik. Do të përcjellim muçon jashtë shtetit. Muçon jashtë shtetit, po sa mirë. Dhe këto tha rëndojnë mbi qytetarët. Kështu thonë ata. Po kush ata se do të rëbove xhan? I ka vendosur emrin e hajdutërisë 1 miliard euro, por është vlerësuar me rritje, jo vetëm në vitin aktual, por dhe në vitet në vijim. Si përfundim, një përqindja e rritjes në zbritje, mm-hmm. është më e lartë se rritja e zbritjes në rritje. Janë shërbime publike. Vetëm paret ku shkojnë pa e din, paret ku shkojnë paret. Fani, po nuk është kompetenca ime. Papa shoku fjori, ja, zoti Beni, shkude. Gabim, shumë gabim. Gabim. Po, gabim. Si mundet të kundështosh Joridën, si mundet, po, më respekt, më respekt për femrat, më respekt për gratë, se ju zoti. Respekt. Po sepse i ka patur epik të dobët. Politikisht, më politikisht më i përgjigjet. Shoku fjori, nëse mund t'i kthente ndonjë resto, me që është ministër dhe ka të bëjë me këto me lekët, me gjërat, mm-hmm. E kisha arsyetuar. Por ti kthesh xhevap Joridës, jo, më respekt për gratë, më respekt për gratë. Po mundsi se nuk ka marrë të bëj bisedë me ty tek për tek, po flas me të gjithë, mos ndër pritje. Më fal, le të flasë shoku fjori, më fal. Derisa ju përgjigj deklaratës së Joridës, i është përgjigjur deklaratës së PD-s, Rozi, sepse Jorida doli në emër të PD-s. Po ku merr vesh ti nga këto gjëra? Jo, smart. Ndoshta edhe i mungon PD-ja në parlament, Mojseja. Foli dje PD-ja nga selia e saj, sot ju përgjigj zoti Ameta nga parlamenti. Nga shtëpia vet, apo se, nga parlamenti doli. E di ti që edhe deputetët e shumicës kanë zemër. Kanë zemër, ti e këndon atë këngën, ti s'ke zemër. Por jo, kanë zemër. Madje edhe u mungojnë deputetët e opozitës, Rozi. Nuk jam gjysmën e zemrës, po këtë nuk jam dot. Ja, gjysmën e zemrës. Gjysmën e zemrës. Ndi që pak violën shkoj sot në parlament që në pikë të mëngjesit. Me çerek zemrë shkoj. Dhe pyeti deputetët. Kush ku e keni zemrën? Deputetët e opozitës ju mungon më shumë. Ndiqni pak përgjigjet e tyre. Kush kanë deputetët e opozitës ju mungon më shumë? Gjithë mungojnë ata. Kush nga deputetët e opozitës ju mungon më shumë? Se gjithë më përgjigjë është qeshje, këtë e da një përgjigjë. Asnjë? Askush.
Unë do vdes tani. Kush nga deputetët të opozitës si mungon më shumë? Ti. O, dukem që marrë kështu mungesat, kush mungon? Jo, kush që mungon, jo se kush ka munguar? Të gjithë na mungoj. Kush nga deputetët të opozitës si mungon më shumë? Salut Berisha. Mos e pyet. Mua Salut Berisha. Unë pëlqej shumë tjeshkët. Kush nga deputetet e opozitës ju mungon më shumë? Unë mungon Salut Berisha. Shoku Salut. Kush nga deputetet e opozitës ju mungon më shumë? Të gjithë. Të gjithë bashkë. Po ju? Salut Berisha. Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? Gjithë opozitës. Atjetër lideri. Mua? Mua mungon deputeti që kam përballë në zonë. Që është? Jurita Tabaku. Që të bëjmë më të mirën për zonën, të vinë mbjellin në IPM bashkë, pak të ndëjshë propozim shumë i mirë. Dhomen tjetër shko. Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? Të gjithë na mungon. Të gjithë. Të gjithë, as një të veçantë? Të gjithë, të gjithë. Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? Nuk i ndajmë dot se na mungojnë të gjithë si paketë. Flamuaj në mërë madhe shumë për flamuaj. Si të voni këti? Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? Gritë, gritë. Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? Mungon ti. Kush nga deputetët e opozitës që mungon më shumë? A vështirësh, mungon gjithë grupit. Në më opozita më e mirë e vetës. Shumë mungonte? Baba! Si baba? Baba! Ja, Sali Berisha! E, bravo! Shtute! Baba, baba! Edhe ne! Edhe neve na mungon, zoti Berisha! Na mungon! Se kur je aty në parlament! Si uj bashkis që pim! Po, përse, piti uj në bashkis? Ne kemi pirë dhe uj kanave, shumë fjore dhe si mundier, po përte një bashkis që mundier! I ujësielcit, i ujësielcit dhe dhe po sh... Se ma trazon gjën tani? Po flisnim për zotin Salut Berisha. Po, që pëlqen pjeshkët e lapardas, që jam dhe unë nga lapardaja. O, zot, o, zot. Pëlqen shumë pjeshkët. Dhe mirë bëni, zotin Berisha. Po dhe shumë se dhe gjitha pjeshkët e lapardas. Mirë, mirë. A, nuk e ka me ty, Rozi? Se? E ka me pjeshkën si flut. Qëfar fluti mund duke mu shoko fjori nëse se duke më pjeshkë? Je rush me zemra. Aman, aman, aman. Ti e ka zani i parë. Po, ti e balë në kasanit. E kuptova pëse ma thotë kërë ministri këtë shëgofjori. Se da. Duke që rush po zihem, brandaj. Pra, ha, ha. Ne, kalej pak se bol u moro me se vdanë tënde. Pra, me rushin tim. Merëm i njerë me rushin tënde shëgofjori. Ditë për jasën, ti, ditë për jasën, ti me zuzë. Unë, ti, ditë për jasën. Ditë për jasën, që të mësosh. Jo, ti, ti, ti. Kurse, ti me ndonë që une ha presionin e zotit Brace? Mi se ka për presion? Po, ha, pra po si, për qëfar e ka? Sot merë që ka ajer, se ngele në studio. Jo, jo, tani do të shkim tek protesta, protesta e banorve të aspirit. Mos më qo atje se filluan të dhe në goma. Taman, klubur, mëna hapë të mua bete, ule atë, ule. E ti, zotit kryeministër, që nuk është se ju vjen shumë për shtatë që ne ti hapim këto biseda, po duhet, duhet pa tjetër. Ndiqi pak, ndiqi pak protestat e banorve të aspirit. Këta qytetarë kanë të drejtë të bëjnë gjithçka për të mbrojtur shtëpitë e tyre. Do vazhdojmë, protestojmë deri në ditën e fundit jetës tonë, po qëse nuk na jep të drejtë Erjon Velia për gjakun dhe djeshën tonë.
asnjëherë nuk prishemi. Do vdesim gjarku do ta japim këtu. Nuk po kërkojmë të rrëzojmë qeverinë, asnjëherë. Duan shtëpinë tonë këtu të gjithë. Unë tani, unë pak jam e syze, pak më dikin syt, pak kam vën lente, nuk duroj do t'goma unë. Po, bol nga bërë fresk, bol, se nuk duat të më bësh fresk, Rozi. E, shoku fjore se mja bërë si Merli Moroja. Ha, se më pëlqen kur më po fresk, Rozi, më pëlqen. Vazhdo. Por, kujdese mos djerë gomë, shoku fjore. Tani frymzohem edhe filloj flas me brishtësin që më karakterizon. Me delikatesën që më karakterizon. Kokaina është e shtrenjtë shumë. Shumë e shtrenjtë, shumë e shtrenjtë. Të lutem, bollë, Rozi, ndiq pak Etilda Gjoni, se si po luftohet korrupsioni në këtë vend. Ndiqe pak, ndiqe. Etilda! Ashtu, me fisnikërinë e saj, me delikatesën, me brishtësinë. Jo, kemi të regu, me emër, me mbi emër, se ku shkojnë toaletë. Po, ndiqe, ndiqe. Lufta kundër korrupsionit dhe abuzimit me detyrën është ndryuar në një përpjekje në front të gjerë të qeverisë shqiptare. Nuk e hanë burgun këta, bizurri qëtë, për këtë që kanë bërë. E cila ka vijuar me kontrole dhe inspektime të ndryshme. Jo, cilin e një ka këta? Janë rekomanduar gjithsej 9 masa disiplinore, vërejtje me paralajmërim për largim nga puna. Moj. Gjatë javës së kaluar. Urdhëro. Nga policia e shtetit janë evidentuar 9 vepra penale në fushën e korrupsionit. Aff. Janë rekomanduar 9 masa disiplinore të vërejti me shkrim. Këto për shembull i këputaj njeni për përveçim të burrave të martum. Rezultatet janë të mira. Anë martja mua. Por kemi ende shumë punë për të bërë. Ta i zdi prega i e. Ju falenderoj. Epe, ja, kjo është qeveria shqiptare. To janë arritjet e saj, kështu e lufton korrupsionin. Faleminderit. Ne ju lutem, ju lutem. E di që nuk ka nevojë për duar të kitë, po duhet duar trokas, zoti Rama. Nuk ka nevojë për duar të kitë. Po e meritoni, zoti Rama, e meritoni. Ja, pa pasi më je veshur, më rozi si më je veshur. Kjo bluza që ke veshur sot, kjo ngjyra, shkon fiks me kapelen e zonjës Spiropali. E pesi ishte veshur dje, moj. Ndiqe, moj, ndiqe, ndiqe, shiko. Mirë. Sa bukur, shoku fjori, po unë bëj do të jetën e zonjës, e ka shumë mënda në jetën, shoku fjori. Ashtu? E po, shime sy e pras me zemër, Rozi. Unë jam të gocat e lagjës, shoku fjori. Shime sy e është, nuk jetë ti që fletë, është zilia jo të ajo që fletë. Jo, shoku fjori, jo, shoku fjori. Është lapardaja ime. Jo, jo, jetë gjeloze, jetë gjeloze. Shi si duket zonja Spiropali, sa e bukur. Ti e vetëm bluzën, edhe këtë bluzën e ke vesh me xixa, nuk di çfarë. Shoku Fiori, po ti si ke parë çantën zonjës Spiropali. Do shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në boom. Boom. Zemrën e ke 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 Me ngjyra e sa i kanë lut karapengjin nga kërcyer, shoku Fiori, kupton karapengjin? Jo, nuk e kuptoj. Je djal 24 karaç. Rozi, më fal, po pse hapesh kështu? Pse flet kështu si naçu të Rozi? Si ja, si kështu. Po si do të flas? Po trish me burra gur do bësh. Si? O zot, zot, sa si naçu, se si e kishte me këtë që the, nuk ka problem. Të shkojmë ku do na çosh? Lushnjë do shkojmë. Çke? Aman, aman, aman. Në hipotekën e Lushnjës. Një njëri aty. Jo. Ke ndo një halë që të lidh me hipotekën e Lushnjës. Se më regulosht ti, shoku Fiori. Jo, nuk ti reguloj unë, po Alketa e ka bërë kështu si shpinë e dytë hipotekën e Lushnjës. Alketa Çeku, gazetarja jonë, aj shumë herë ka shkuar
kohët e fundit atje. Shikoj kam filluar emisionin Bum Shokofiori, nuk më hapet asnjë derë. Ua, punë e madhe, si po ta hapen. Sa më shohin, më mbyllin dyer, thon. Po punë e madhe se po të mbyllin dyer. Ti se di pse më mbyllin. Ti Rozi hyr nga dritarja. Si? Kupton se kam kamera të fshehtë Shokofiori. Po që e ke kameran e Keti se gjithmonë me vete e mban për. Si urdhë? Urdhë. Do të shkojmë tani tek hipoteka e Lushnjës, më saktësisht tek halli i madh i familjes Arapi nga Fier Shegani. Në vitin 1991, familia Arapi ka përfituar një tokë në bazë të ligjit 7501. Qartë. Është pajisur me tokë bujësore, kjo pasuri është regjistruar në zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Lushnje, ndërkohë që në vitin 2001, në mënyrë shumë të dyshimt, jashtë çdo rregulli, jashtë duke shkelur çdo ligj, punonjësit e hipotekës e mbyllin këtë kartel pasurie dhe hapin një tjetër kartel pasurie në emër të shtetasit Livan Kuçi. Familja Arapi e gjendur para këtij fakti i është drejtuar gjykatës për drejtësi. Po, shumë mirë ka bërë. Me vendim të formës së prerë, e theksoj këtë, me vendim të formës së prerë, gjykata urdhëron hipotekën Lushnje që t'i regjistroj pronën zotit Luan Arapi. Pasi e ka përfituar konform ligjit. Po. Por, prej dy vitesh, hipoteka e Lushnjës refuzon të zbatoj vendimin e formës së prerë të gjykatës. Po, pse refuzon? Ndiqe pak Alketa Çekun. Se u drejtua tek emisioni Bum? Po, referuar ligjit 7501, familja bujësore ka përfituar 16111 metra katror. Në cilin vend? Në zonën katastrale 16-15, fshati Fier Shegan. Më pas këtë pronë kemi regjistruar në zyrën e regjistrimit dhe në vitin 2001 ai ka mbyllur këto kartela, edhe sot na japin një argument. Argumenti vetëm është se këto prona janë hapur kartela tjera për një fshat tjetër, për një familje që s'ka as titull pronësie. Këta e vërtetojnë edhe vetë, ku thonë që kartelat për familjen Kuçi janë hapur kundërshtimin 993 kodit civil. Për të njëjtën pronë, atë që ju keni marrë me ligjin 7501, pretendon edhe një person tjetër që po, e ka? Po, e ka, e pretendon, sepse ati i kanë hapur kartelë, i kanë dhënë certifikat pronësie. Në cilin vit? Në vitin 2001 kanë lëshuar certifikat pronësie. Pasi ju kuptuat që edhe një person tjetër është pajisur me certifikat pronësie, çfarë bëra? I drejtojmë gjykatës administrative të qytetit Vlorës, ku kërkoj, domthonë, rregullimin e problematikës që nga ka prodhuar zyra e regjistrimit. Cili është vendimi i formës së prerë të gjykatës? Gjykata urdhëron fshirjen e kufizimit të veprimeve, fshirjen e regjistrimit të sekuestrës dhe urdhëron zyrën e regjistrimit Lushnje të na pajisë me certifikat pronësie. Çfarë ka ndodhur? E pajisur me certifikat pronësie? Jo, nuk kemi pajisur. Kërkesa ime është të ekzekutohet vendimi i gjykatës. Fakti që vendimi gjykatës nuk ekzekutohet nga zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Lushnje. Dhe një person tjetër sigurisht që pretendon që ajo është pronë e tij. Jeni në konflikt në këtë moment që flasim bashkë? Po, po jemi në konflikt, dhe konflikt fizik. Ne shkojmë për të shfrytzuar pronën. Dhe aty lind konflikti. Dhe sot jemi në gjyq, jemi dënuar. Për goditje, se erdhën në goditën e natyrisht, kur të robit godet, të vesh mbrohesh, pa të dëmtuar. Personi i cili pretendon po të njëjtën pronë, nuk është i ligjshëm sepse nuk është banor i një gusht në thënjishi. Kjo familje ka ardhur në vitin 1994 nga Berati. Hajde. E pem, e pash. Ashtu dhe prit, se ti mendon që është një rast i izoluar. Po mua pse s'ma vun këtë tokën e emër tim? Të gjithëve ja vën tokat, vetëm unë ngela pa tokë, ri këtu për nat flas për tokat e dynjas. Po, ndoshta unë s'kam tokë po të. Ndoshta do të vën edhe ty ndonjë ditë Rozi. Të ma vëm. Ndoshta, ndoshta, me që ti e kërkoke me insistim, ndoshta do ta vën. Por tani jemi këtu për të qarë një tjetër hall. Hallin e madh të familjes Arapi. Okej. Okay. Thash, ti mendon që është një rast i izoluar, por jo, kemi një tjetër denoncues. Pra? Për të një pikërisht, pikërisht, ndiqe pak. Shuhem Abdullah Kale Musak, në fshati Fier Shegan. Cilë është shqecimi juaj? Kam përfitur tokë me ligjë 7501, 11.000 metro e 24. Cilin vit? Në vit 1991. Në komisionin ndarës tokës. Tani, tokën të aksosh, problemi ku është? Problemi është në 2000
100, kam 0 certifikatën e pronësisë në hipotekë. Mas kësaj, pas ka darë dhe një certifikat tjetër që unë tani e mësot, që ai pas ka bërë një certifikat, pa asnjë lloj dokumenti, pa asnjë lloj tapije, a më tenë që quhet në komisioni, ai nuk e ka. Kur vajta tani që dojem të idhë të ndajem tokën dhe të rinovoj certifikatën, për fëmi të ahidhen fëmive, na delë që unë kam një kuvizim. E mora kuvizimin, thash që të bëhet me këto kuvizim, ku që e kuvizimin, e hetë gjukata. Kam shku në gjukatën administrative në Vlorë. Qëfar vendosi? Vlora vendosi që të hiqet kuvizimi edhe të vijet në gjenë e mbashme. Qëfar thot vendimi formës prerë? Vendimi formës prerë që unë vazhdoj të marrë rinovim në certifikatës. Vem atje, në thonë që ju keni me vendosje me fshatin tjetër. Kërkojmë një zgjidhje, në thonë shko përsëri në gjukatë. Pse duhet vem përsëri në gjukatë ne? Kush e ka bërë të, nuk në japin shpegim. Kush ka qenë krye regjistrusi që ka dhënë dy certifikata pronësie për të njëjtën pronë? Drejtori ka qenë Azbi Hoxha. Ai ka dhënë certifikat pa ligjshme. Sot unë jam patok se ka futë hipoteka e disponon ai. Edhe së mbejnë asnjë lloj letër mua. Edhe ti e ke një vendim që to ka shëjotja? Po kam, po tash unë vetë të vritem edhe. Ç'a të bëjmë? Si argumenton ti faktin që kjo pronë të përket ty dhe jo personit tjetër? Unë argumentoj se komisioni i ndarjes tokës më ka dhënë tapin. Mas tapis kam bërë certifikatën në 2000-shin. Sot figurojnë me dy certifikata e njëjta pronë. Pra, me sa po kuptojmë, atje pas ka funksionuar ligji i xhunglës. Përfiton ai që është më i fort. Dhe më i fort i xhungël, kush është? Qeni. Por që në xhungle, qenë që po të afrojë, të mërë të keshën e Luanit. Qëfar kuptove ti, Rozi, nga këtë materiali që sa do përë? Ja, sa po e thashë, që qeni është një ishë xhungle. O, Rozi, ti kuptove, në të se ti më kuptuar asë. Ja, ta të tani, e kuptova. Por kuptove që janë bërë shumë shkelje, komo parë në ato zyra. Dhe për këto shkelje, as kush nuk mban përgjegjësi, as kush nuk është dënuar. Ajo që mua më bën çudi, nuk është fakti që s'qen ka dënuar askush për këto shkelje që janë bërë në hipotekën e Lushnjës. Jo, nuk është kjo çudi. Por pse drejtuesit e sotëm refuzojnë të zbatojnë vendimet e formës së prerë? Pra gjykata ka nxjerrë një vendim të formës së prerë dhe drejtuesit e sotëm refuzojnë ta zbatojnë. Këtë nuk kuptoj, po nuk e kuptoj, pra nuk e kuptoj. Ndiqje pak Alketa Çekun në hipotekën e Lushnjës. Po i drejtojmë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluashme këtu në Lushnjë për të pyetur se si është e mundur që ky institucion nuk zbaton një vendim të formës së prerë. Për më tepër, si mundet që nga zyrat e këtij institucioni të dalim për të njëjtën pronë dy certifikata të ndryshme pronësia. Drejtori thotë se shtu, pa marrë dhurë nga ai. Se si? Drejtori është në tjerë në mbledhje. Në redaksin tonë, në të rëgjitur të dyrë. Dhe ta për problematikën që kanë. Tani, zotëria ka një vendim gjykate që prona duhet të regjistrohet. Detyrimin e palës së paditur të pajisë paditësin me certifikat pronësie. Në bas këti vendimin gjysor, pëse nuk pajisë të qytetas me certifikat pronësie? Është bërë me dje dhe me shkres si kryon dhe vendosin me i pasuritit. Po si kryon dhe kam të regjistruar, si kryon? Dhe dje të shumë mirë dhe kemi folë, dhe më përpër në të jeni ju që duhet i heshtin këto mbivendosit. Në zyra tua janë kryon mbivendosit. Ky me 751-shin mori një pronë, ka ardhur e ka regjistruar tash do certifikatën e pronësisë. Dakor. Gjykata ju detyron për këtë, është vendimi i formës së prerë. Por krijon mbivendosje, nuk e zbatojmë dot. Ju nuk keni specialist që t'i rregullon këtë mbivendosje? Po specialisti deri në 2007 në 2008 ka qenë që zyra ka pas të drejtë të mbyllte një kartel. Po. Vetëm më shumë mund të zgjidhë. Pas kësaj bëhet vetëm gjykata. Gjykata i ka dhënë të drejtë. Dhe fakti që e ka arsyetuar që ka të drejtë, thotë
pajisën me certifikat pronësie, tani mënyra se si është pjesa juaj. Si zgjidhet ky rast? Jam bërë 1001 gjëra dhe ti po më kërkon mua llogari sikur unë pas të bërë gjëra. Ku e ke pronën ti dhe ku e? Kur e di se zgjidhen me çështë denoncon, ke detyrim ligjor ta denoncosh. Më e pakta ta denoncosh. Ka të denoncoj. Falsifikime të kryera. E disa herë ka ardhur ministria për këtë dosje. Kjo është e gjithë situata, sepse ky miku këtu ka bërë një vendim si e ka bërë në atë kohë, dhe vendimin gjykatës tonë detyrohet pushteti vendor të plotësojë AMTP. Këtu pajis me tokë bujqësore, ky në atë kohë e ka regjistruar direkt një hipotekë, që është totalisht e kundërligjshme. Ai vendim gjykatës detyronte pushtetin vendor plotësonte AMTP. Komision e ndarjes tokës. Ky erdhi direkt këtu, se si është bërë në atë kohë, pastaj është pastaj filluan ca lojra. Jo. Në zyrën qendrore aty. E kupton çfarë shkelish kanë bërë dhe askush nuk është vënë para ligjit, askush nuk ka mbajtur përgjegjësi, askush nuk është dënuar dhe kjo thirrje shkon pikërisht për prokurorinë. Prokuroria duhet të nisë menjëherë hetimet për punonjësit që kanë qenë atë kohë, pra në vitin 2000-2001 në hipotekën e Lushnjës, për kryeregjistruesin që ka qenë në vitin 2001, sepse pikërisht në atë kohë janë mbyllur kartela pronësie pas një njoftim dhe më pas janë hapur të reja në kundërshtim të plot me ligjin. Këta zyrtar të papërgjeshëm, këta zyrtar që kanë vepruar kundër çdo lloj rregulli, kanë shkelur me të dyja këmbët ligjin, sot duhet të përballen me forcën e ligjit. Kjo është thirrja ime për prokurorinë. Ja marrësh lenën se t'ia japësh prenën si thon kësaj. Jo, jo, duhet të nisim më njëherë hetimet rrezi. Nuk e kuptoj se si këta persona që kanë bërë këtë lloj veprimesh, që i kanë marrë pronën të tjerëve, mos të përballen sot me ligjin. Sot jetojnë të lirë pa asnjë lloj dënimi, pa asnjë lloj përgjegjësie. Është vërtet skandaloze. Sigurisht që... Që di përse që kjo është... Së kemi që bëjmë? Jo, nështë ka ardhur koha që shkeljet të tila të mos vazhdojnë më, dhe ku çdo zyrtar që shkel ligjin duhet të përballet me forcën e ti. Apo së shkëshu, asë apo kur kam folur, a? Asë po të lëre sa bukë e folë, mua më du... Po të ndjekim pak, Rozi Alketën, ka shkuar në bashkit dhe ka takuar drejtorin e tokave bujësore. Të ndjekim pak çfarë na kanë thënë. Çfarë dokumentacioni disponon bashkia në lidhje me dosjen Arapi dhe Musaku? Abdulla Musaku dhe shyqyri Arapi janë dy fermerë që kanë her pas qere kanë bërë kërkesa për të kësyër në originën e pronës tyre. Kemi mbledh gjithë dokumentacioni e dur për të dy e këtë familje, bashkia Lushnje, ka vërsaksime në teren dhe i kemi kaluar në zërët për Lushnje për të regjistruar. Më pas kemi mësuar se këto prona kishin kufizim, dhe nuk mund më e ishin me qefikata pronësie. Për të thot me kufizim? Me kufizim do të thot që këto prona janë të blokura, dhe asnjë rapal në fjalë si për Tullan dhe shyqyri Arapin që kërkojnë pra institucionin që të kthehen tek prona tyre, nuk mund të pajisim me certifikatë pronësie, po ndërkohë dhe persona të tjerë që i kanë me certifikatë pronësie, ato prona ndodhen të bllokuara. Të ndodhur në këto kushte, ne pasi kemi hapur të gjithë dokumentacionin dhe kemi parë që si Abdulla Musaku dhe shyqyri Arapi janë objekt i ligjit 7501. Për personat që ju mbajnë tokën të bllokuar, këtyre dy familjarëve, është e vërtet që nuk kanë origjinë prone. Këta me gusht në njështë nuk kanë qenë banorë të njësisë asmative sot, fjeshegan, kanë qenë banorë në urnë vajgurore. Kur kanë ardhur në Lushnjë? Qeshorë të vitit 94. Ligji 7501 nuk ishe në fuqi në kohën, kur këto kanë ardhur? Këta kanë ardhur në 94, kur toka në njësi administrativ e shekan kështë e përfunduar, dhe këta nuk janë objekti ligjit 7501, e kanë përfituar që edhe ne sot se marim vesh se si kanë përfituar. Në vitin 1991, si mbas dokumentacionit që kemi, kjo familje ka jetuar në njësi administrative poshnje në fshatin Agim. Në këtë vënd, është pajisur me tokë? Janë të pajisura me tokë në fshatin Agim, që sot është bashkia Ura Vajgurore, dhe për këte vendosim dokumentacionin e marrë nga bashkia Ura Vajgurore. Pra, si shna ka shpjeguar dhe drejtori i bujqësisë, familja Kuqi në vitin 1991 nuk ka jetuar në Lushnje që të bëjë përfituese e tokës bujqësore në bazë të ligjit 7501, por ka jetuar në fshatin Agim, bashkia e Urës Vajgurore, dhe në vendin në të cilën ka jetuar në vitin 91,
Ajo është bërë përfituese e tokës bujësore. Në Lushnje, kjo familje ka ardhur në vitin 1994, ku ligji 7501 nuk ishte më në fuqi. Pra, bashkia i pas ka dërguar hipotekës të gjithë dokumentacionin. Dhe unë këtë nuk kuptoj pse nuk vepron hipoteka e Lushnjes. Okej, ne e kuptojmë që gabimin nuk e keni bërë ju. E kanë bërë drejtuesit që kanë qenë përpara. Por, sot, keni një vendim gjykate, një vendim të formës së prerë. Çfarë ju pengon të mos zbatoni vendimin e gjykatës? Puna tjetër, gjërat nuk bëhen me shkop magjik? Jo, gjërat bëhen me vendim gjykate, zoti kryeministër. Ka një vendim gjykate të formës së prerë. Çfarë e pengon drejtuesin e hipotekës së Lushnjës të zbatoj vendimin e gjykatës? Sepse, duke mos vepluar, drejtuesi i hipotekës së Lushnjës i çon palët në konflikt dhe sigurisht tragjedit mund të ndodhi nga ditën. Pa diskutim i detyrojnë palët të bëjnë vetgjyqësi. Ndaj duhet të zbatoni vendimin e gjykatës. E keni detyrim ligjor të zbatoni një vendim të formës së prerë. Kaç kisha Rozi? Kaç kisha Shkufjori? Faleminderit që na ndoqët, ne do të rishihemi sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe miru pafshim. Natën e mirë.